O Zimmer. O Spirit. Chagalho. Chagalho. Cadid. Chama Mundon. Minha mendime triste. Posso ir cur. Posso ir cur um te vedesse. Ah, mas tens a vontade, só te afoge ali. É di, que ti não quer para não vedeque em ti, mas é uma do chumbo. Posso ir cur, se cur te vedesse. Ó, ti, dou-te a ambilis goina para. Tis, cai por que te vedesse. Nunca vedesse, irmã, para ir urta, gente. Posso ir cur, sachun. Ti, desfar do baspedim. Ó, ti, mas para chá do chai, do lerim. Que te di um po, tjetër. Dosh kur flokët. E ma flokët. Ku ke flokët i flokët, thot. Po që të them, do të shmendem. Edhe do martosh. Qa nuk pret nga i shmenduri. Ajo që do martosh, do vitjetoj këtu në shpinë tonë, eh? Po, pse ku do të shori, motele? Kuptoj, po. Do fleri në krevatin ton, në krahun që fle un. Po në krevatin ton, në krahun që fle ti, që të bëjmë dhe shesh? Po ajo që më tërbon më tepër është se do veshin robat e mija. Jo, aja që e dobet me.